Përshëndetje të dashur shikues të televizionit publik të Kosovës, mirë se vini në këtë spektakël sportiv, në këtë mbrëmje të madhe të handbollit që vjen në transmetim të drejt për drejt në televizionin e Kosovës nga palestra Bill Clinton në Ferizaj, ku jemi me gjysmëfinalet e Kupës së Kosovës në handboll, ku pam më herët gjysmëfinalet e vajzave, derisa një gjysmëfinalet e djem ka përfunduar, Besa është në finale, kurse finalisti dytë do të mësohet sonte në përballjen e madhe mes klubit të handbollit Kastrioti dhe klubit të handbollit Rahoveci. Një koreografi e përgatitur nga tifozët vendas nga Ujqit, derisa një spektakël do të jetë, e ne shpresojmë që edhe ndeshja të jetë e tillë sonte në Ferizaj, ku po zhvillohet ky cikël final i Kupës së Kosovës për edicionin 2025-2026 dhe që vazhdon të jetë në Ferizaj në organizim të klubit të handbollit Kastrioti, që i ka mirëpritur ekipet më të mira të handbollit të Kosovës në garat e Kupës, në dy konkurencat për si vjet. Tani nga dalin dhe lojtarët e skuadrës Rahovecit. Numër 11 Ramadani, numër 12 është Arti Luzha, numër 21 Ardit Dema, Florit Shabani që vije në radhë, më pas Da Silva, Mali Luzha me numërin 33, Ekson Gjuka, Ardit Tafilaj dhe Jan Musholli për ekipin e Rahovecit. Derisa do të kemi dhe ekipin vendas që tani do të vije, është Beni Sula që vije i parit e skuadra e Kastriotit, më pas portieri Qebi, po ashtu dhe Goshi, është dhe Haziri, më pas Selmani, Tekshera është braziliani me numrin 10, Erol Selmani në vazhdim, Festim Mustafa me numrin 15 të ekipi Kastriotit, Alin, Kentrit Brahimi, Violena Ivazi, Lakrym Besiraj, Jeton Bislimi, me Bobo Prince dhe Yasin Henahen, lojtarët e Kastriotit, të njërit prej klubeve më me tradit në vendin tonë, të një klubi që tenton që ta kurorëzoj këtë stinor me fitimin e trofeut të Kupës, derisa kemi dhe gjyqtarët që janë Erdogan Vitaku dhe Arsim Vitaku. Do t'jetë tani koha dhe për himnin shtetëror të Republikës së Kosovës, ku do të vazhdojmë pas me transmitimin.
Sporti luhet për publik e ky moment që është i jashtëzakonshëm ku publiku në palestër e këndon himnin kombëtar dhe jep një përkrahje edhe lojtarëve në teren. Tifozërit këndojnë himnin kombëtar shqiptar, derisa ne do të vazhdojmë me transmetimin e drejt për drejt të këtij dueli i cili do ta sjell realisht finalistin e dytë për këtë finale të kupës. Finalisti i parë është Besa Famgas nga Peja, derisa të shohim se kush prej dy ekipeve Kastriotit apo Rahovecit do të jetë në finale. Dy skuadra që gjendën në vendin e parë në renditjen tabelare dhe po shohim kryeqyteti i handbollit, thonë tifozët e Kastriotit, një vend që ka suksese të mëdha në handball, është qyteti i Ferizajt, një koreografi e përgatitur nga tifozët vendas, derisa me të vetmin synim djelmoshat e Leonard Culës që të fitojnë këtë duel në kryeqytetin e handbollit dhe të jenë në finale, të fitojnë një trofe si vjetë. Tenton Rahoveci që të jetë njëri prej ekipeve më të suksesshme. Pa dyshim ka ditur viteve të fundit që të ketë mjaft sukses ekipi i Rahovecit, derisa fituesit e kupës në konkurencën e meshkujve në vitet e fundit janë Kastrioti me 2 tituj, cilat i ka fituar në stinore 2024-25 dhe 2023-24. Në vitin 2022-23 Trepça ka fituar. Rahoveci nuk e ka shijuar triumfin në këtë garë dhe do të tentojë që për herë të parë të fitoj po ashtu. I pranishëm dhe zoti Edin Kolgesi, kryetari Federatës handbollit të Kosovës, për ta ndjekur nga afër këtë ndeshje në Ferizaj, në këtë spektakël të handbollit që do të nis tani me kryendeshjen e gjysmëfinaleve. 3 ndeshje më herët kanë përfunduar, pam në transmetim të drejt për drejt përballën mes Samadrezës dhe Ferizajt. Tani Kastrioti përballë Rahovecit, 2 ekipe që janë në vendin e parë në tabelën e klasifikimit që do të ndeshen këtu. 2 ekipe cilësore, 2 skuadra që do të luftojnë shumë për të prekur finalin e madhe që do të jetë nesër e do të jetë po ashtu në transmetim të drejt për drejt në televizionin publik të Kosovës. Ka një përkrahje të madhe skuadra e Kastriotit padyshim. Ndeshja luhet në Ferizaj, në palestrën Bill Clinton, dhe të shohim tani aksionin e parë. Është një ndërhyrje derisa do të ketë një 9 metrash ekipi i Kastriotit. Tani po e qarkullojnë topin lojtarët vendas. Tenton një goditje që ta bëj aty tek Shejra, nuk arriti që ta poshtë portierin e Rahovecit Luzhën, derisa tani aksioni pari Rahovecit, reprezentuesi Gjuka është në rolin e organizatorit, në rolin e qendrës të skuadra Rahovecit, handbollisti Pejan, pjesë shumë sukseseve me skuadrën e Besës së Pejës, derisa viteve të fundit pjesë edhe suksesit me Rahovecin, një pritje e shkëlqyshme nga Qebi, megjithatë pati ndërhyrje të palejushme dhe tani një mundësi për skuadrën e Rahovecit që ta shënoj golin e parë në këtë ndeshje. Do t'jetë Jan Muçolli dhe ka realizuar Muçolli goli i parë në këtë ndeshje, dhe Muçolli është reprezentuesi Kosovës në handball. Vjen goli i parë në
këtë gjysmë finale me autor Jon Mushollin. Haziri tek Sheira. Një topin për Mustafën tani sërish tek Sheira është lojtari rrezikshëm me të majtë, ndërkohë një tentim nga Mustafa, por që përfundon jashtë. Një aksion tjetër për ekipin e Rahovecit, do të tentoj që në aksionin e dytë radhazit të realizoj. Musholli, tani një mundësi, por nuk arriti që të godiste sakt. Lojtari me numrin 30, braziliani da Silva. Më shumë lojtar të huaj ka në dispozicion skuadra e Kastriotit. Tani të shohim të kundërsulm dhe ka realizuar Alban Haziri, ka barazuar rezultatin, një top shumë i shpejt në thellësi dhe zurit të gjithë në befasi. Haziri duke realizuar për skuadrën e tij, barazohet rezultati. Gjuka, Musholli, sërish Musholli, Da Silva, goditja me të majtën, por një pritje shkëlqyeshme nga Çebi dhe tani e motivon skuadrën portieri tunizian i Kastriotit për të esur përpara. Gol tjetër nga Alban Haziri, 2 gola radhazi nga Haziri. Tani mundësia tjetër dhe vije shpejt kundër përzgjidhja, 2-2 barazon rezultatin ekipi i Rahovecit. 2 gola nga Musholli, 2 gola nga Haziri, 2 realizator të vetëm në këtë ndeshje deri më tani, ku po shohim një spektakël, një energji dhe një përkushtim të madh të dyja taborëve që sa më shpejt të krijojnë e përsi, edhe pse ndeshja ka filluar. Skuadrat nuk po kanë asnjë rezervë, asnjë taktizim në këtë fillim, duke tentuar me çdo kusht që të krijojnë sa më shpejt avantazh. Një ndërhyrje e palejueshme aty për Bislimin. Teixeira. Një tentim nga distanca dhe gjuajtja e Mustafës përfundon në gol. 3-2 për skuadrën e Kastriotit. Hera e parë për vendasit që janë avantazh, dhe tani një pritje tjetër e shkëlqyeshme në anën tjetër nga Wadi Çebi. Shohim tani ekipin e Kastriotit duke organizuar këtë aksion mjaft të gjatë. Topi shkoi krejt në krahun tjetër tek Adoniti Sufi. Ende nuk po sulmon me alo ekipi i Kastriotit, po sulmon me qendra dhe me gjuajtjen nga distanca, si ky rasti braziliani Teixeira. 4-2 për ekipin e Kastriotit. Ekip më i disponuar për lojë në këtë fillim
duket ekipi Ferizajës. Të shohim tani Da Silva në kjo gjuajtje shumë e fort, por që përfundoi mbi port. Tani ka një rast tjetër Kastrioti që të realizoj sërish dhe vazhdoj me curi pozitive si që është duke bërë deri më tani. Njëri ndër lojtarët kryesor padyshim Alban Aziri, lojtar organizatori i lojës së Kastriotit, i cili ka shënuar 2 gola dhe bashkë me Tekseiran e Mustafën janë realizatorët e deri tanishëm të ekipit të Kastriotit. Në goditje nga Tekseira që është pritur nga portieri Mysafir Ljuja. Tani një mundësi për Rahovesin. Gjuka. Musholli dhe sërish Gjuka, goditja nga distanca është dalë në mënyrë të palejueshme Gzon Gjuka. Tani Da Silva. Musholli e organizon lojën e Rahovesit për momentin. Da Silva ka një të majtë të fuqishme dhe e përdor në mënyrën më të mirë të mundshme. Goli 3 për Rahovesin, një kundërshtim tani për ekipin e Kastriotit. Të shohim është Azira atje dhe Tekseira, pasime mes tyre Mustafa. Kjo trishe që po kombinon mes tyre dhe po tenton që ta mbajë në formë ekipin e Kastriotit dhe në lojë ofanzive vazhdimisht. Tani Mustafa. Edhe më tutje mban topin Mustafa. Tekseira, por ishte pritja nga Ljuja. Tani një mundësi kundër sulmi, edhe pse mbeti kënduar atje Tekseira për një moment, erdhi goli në anën tjetër për Rahovesin nga Lulzim Shabani. Edhe ky lojtar reprezentues të ekipi ynë përfaqësues. Në fakt ishte një top që përfundoi mbi por ende nuk e kemi të qartë nëse ishte gjithçka e rregullt. Pati një pasardhësi të dyja taborët, përveç se Shabanit, i cili vazhdoi dhe e çoi aksionin deri në fund. Njëri ndër lojtarët më të mirë të Kastriotit deri më tani padyshim Wadi Shebi, portieri nga Tunizia. Një palestër e stërmbushur sot në Ferizaj për këtë duel. Jo edhe më herët për vajzat, por një përkraje madhe për Kastriotin e konkurenca e meshkujve nga Ferizajasit. Ndërkohë të shohim këtë aksion të Rahovecit që nis nga Gjuka, i cili afrohet 7 metrëshit dhe tani një gol i bukur aty me të vërtet nga Arbios Mushkolaj. Realizoi me të majtën, u lirua mirë dhe arriti që ta parazoi rezultatin për ekipin e Rahovecit. E këtu një gol i bukur nga Tekseira. Goli dytë personali brazilianit në këtë ndeshje.
Je kundër përgjigja e Gjukës. Realizoi Gjuka herë të parë sonte. Gjithçka e barabartë në këtë duel. Në këtë duel që ka ngjallur interesim shumë për publikun vendas, për gjithë tifozërinë e handbollit, supporterët e këtij sporti në vendin tonë dhe po ashtu për publikun e televizionit publik. Do të jemi edhe nesër në transmetim të drejtë për drejtë me dy finalet e Final Fourit Kupës e Kosovës në handball. Ndërkohë të shohim këtë mundësi dhe goditja, por ishte një gjuajtje që përfundoi jashtë, po ashtu ka mbetur i lënduar në këtë aksion Texeira, por jo diçka serioze për të, shpejt ngritet. Njëri ndër lojtarët më në formë të ekipi i Kastriotit në këtë fillim është braziliani Texeira. Në lojë tani për Kastriotin edhe suedezi Albin me numrin 17. Duke organizuar lojën tani Albin ka pasuar prapa dhe një gjuajtje cila është devijuar në sulm do tjetë sërish skuadra e Kastriotit. Kjo goditje nga Albin dhe një gol tjetër për ekipin e Kastriotit. Ka e përsin tani skuadra vendase. E rikthen atë, ishte në avantazh. Lideri në kampionat është duke udhëhequr edhe në këtë duel kur jemi afër që të kaloj gjysma e pjesës së parë. Albin. Edhe më tutje lojtarët e Kastriotit duke sulmuar, por tani të shohim të kundër sulm Shabani, mundësia dhe ishte një ndërhyrje aty. Shumë i shpejt, shumë i papërshtatshëm është numri 9 i Rahovecit, Lulzim Shabani, derisa është ndalur në mënyrë të paligjshme dhe tani kjo mundësi për Muqollin nuk e lëshon këtë rast. Jon Muqolli dhe e shënon golin e tretë personal. I gjashti për Rahovecin.
Mustafa. Vazhdon të qëndroj përpara skuadra e Kastriotit, edhe pse rezultati është i barabartë, por në këtë aksion po tenton që ta rikthej avantazhin e mëhershëm. Albin po një lëvizje mashtruese, por ka shkaktuar një ndërhyrje të palejueshme në sulm. Tani rasti për Rahovecin që të realizoj. Ta ndjekim këtë mundësi Gjuka. Ka mjaft lojtar PA në përbërje Rahoveci. Mushkolaj, njëri prej tyre, përko Musolli, Gjuka dhe erdhi ky aksion dhe realizimi nga skuadra mysafire. Mustafa. Topi është për të tani për suedezin Albin, sërish Mustafa. Goditja par ishte një pritje mirë nga Luzha, tani në sulm është sërish ekipi i Rahovesit, një ndërhyrje e palijueshme në fakt i Kastriotit, por Rahoveci u mbrojt mjaft mirë. Në lojë edhe braziliani Teixeira, po ashtu dhe Yasin. Një ndërhyrje palejueshme dhe do të ketë rast për të realizuar festim Mustafa. Të shohim, a do të alçoj këtë rast? Jo! Nuk e lëshon goli dytë personali i tij, realizoi. Është prej lojtarëve më me përvojë të skuadra e Kastriotit dhe përvoja e tij duhet patjetër skuadrës ferizajese në këtë duel të rëndësishëm të sezonit. Njëri ndër duelet më të rëndësishme padyshim për ekipin e Kastriotit, që po e tenton mbrojtjen e titullit siç kishte bërë edicionin e kaluar, të bëj sërish dhe ta mbaj kupën në Ferizaj për sezonin e tretë radhazi. Tani Teixeira, goditja dhe një ngulitje aty me këtë kundërsulm nga Teixeira. E rikthen avantazhin ekipi i Kastriotit me 2 gola ekspres. Tani kjo mundësi dhe Musolli në formë jashtëzakonisht lojtar efikas është treguar sot Musolli me rastet e shfrytzuara, goli 4 i tij nga 5 tentime. Teixeira. Në lojë edhe kongolezi me Pombo me numrin 90, ky që ka topin u mundua të kombinoj me Teixeira, është dalur në mënyrë të palejueshme Teixeira. Tani me Pombo, nuk ka goditje nga ai. Tani një gol tjetër për skuadrën e Kastriotit, e rikthen sërish avantazhin ekipi vendas. Emocione padyshim në këtë ballafaqim, edhe pse është ende herët, ende vetëm 20 minuta lojë kanë kaluar. Vetëm një herë ishte në avantazh prej 4-2 Kastrioti. Çdo herë avantazhi ka shkuar në vetëm +1 gol dhe tani sërish e barazon rezultatin Rahoveci. Sërish është realizator Jan Musolli.
Do shohim tani se si do të jetë në këtë time-out. Është 1 minutë pushim, një time-out I thirrur nga trajneri I Kastriotit Gligorov. Është një trajner nga Maqedonia e Veriut, derisa ekipi I Rahovesit udhëhiqet nga Leonard Cula. Ka pasur një sukses të konsiderueshëm pra Kastrioti në vitet e fundit, derisa në sezonin 2022-2023 Trepça fitoi para dominimit të Pesës, ku Pesa kishte fituar në vitet 2022-2021 dhe 2020, derisa Kastrioti kishte fituar kupën në vitin 2018-2019 në atë stinor që I kishte ndërprer Pesa Famgasit e curin prej 5 trofeve radhazi. Viteve të fundit pra Pesa Famgas ka dominuar në handballin vendor, por realisht në dekadën prej 2010 deri në 2020, megjithatë në vitet e fundit Kastrioti dhe Rahoveci I kanë krijuar mjaft rivalitet skuadrës pejane dhe do të tentojnë edhe nesër që ta mposhtin. Një gol aty nga suedezi Albin me devijim ka shkuar ai top dhe ka përfunduar në rrjetën e Rahovesit. Në anën tjetër një kundërsulm që përfundon me sukses për skuadrën e Rahovesit. 10-10, gjithçka e barabartë tani. Skuadra e Kastriotit që do të tentoj t'i gëzoj tifozët Ferizajas që po qëndrojnë në tribunën pas portës Rahovecit dhe po janë një përkraje e madhe për lojtarët vendas, të cilët edhe pse po e kanë këtë përkraje ende nuk kanë arritur që të krijojnë avantazh më të madh se prej 2 golash I cili ishte shkrirë më herët. Tani një mundësi për Rahovesin I jashtëzakonshëm Muçolli, edhe me 2 gola tjerë, pra plot 6 gola I ka realizuar ky lojtar, më shumë se gjysma e golave për skuadrën e Rahovecit ban firmën e Jan Muçollit. Ndërhyrje paliushme, ka ankesa tek bashkëpuesi për këtë ndërhyrje nga banka e Rahovecit dhe vije edhe ndëshkimi me 2 minuta jashtë loje për Erol, në fakt për Ron Ramadanin. Në avantazh Rahoveci po e tenton në barazimin e rezultatit Kastrioti. Albin. Tani kjo mundësi dhe një pritje shkëlqyeshme nga portieri I Rahovecit, nga Arti Luzha, reprezentuesi I Kosovës. Shohim nëse do ta shfrytëzoj këtë rast Rahoveci dhe të krijojë avantazh prej 2 golash. Da Silva Gjuka lirohet godet dhe realizon Egzon Gjuka. Përvoja e tij është esenciale për ekipin e Rahovecit. Edhe Gjuka ndëshkohet me 2 minuta jashtë loje. Vetë
Vetëm me 4 lojtarë është skuadra e Rahovecit. Paramendojeni dhe arriti që të realizonte Gjuka, por një gabim në aspektin defensiv i kushtoi tani një mundësi tjetër për Rahovecin, por e kanë lëshuar këtë rast. Tani të shohim se do ta shfrytëzojnë e përsi numerike lojtarët e Kastriotit Texeira. Kjo mundësi për lojtarin brazilian dhe pa tjetër që realizon aty Yasin. I dha topin tunisianit Yasin, brazilianit Texeira. Tani me këtë sulm Rahoveci ta shohim. Ka përsin prej një goli dhe do të ketë një time-out për këtë ekip. I duhen instruksionet e trajnerit Leonard Cula, njëra prej lojtarëve me më shumë të përvoj pas luftës në handballin vendor është Gjakovari Cula, që tani e drejton skuadrën e Rahovecit. Një ndeshje jashtëzakonisht të mirë, po e shohim po luftohet për çdo pëllëm sot në Ferizaj. Rahoveci ka e përsinë një goli, por e ka përballë një super skuadër dhe i duhet shumë punë e mund për të triumfuar në këtë duel gjysmë final. Jashtëzakonisht interesant që po zhvillohet në Ferizaj e po transmetohet drejt për drejt në televizionin publik Kosovës, duke vazhduar traditën e transmetimit të drejt për drejt të ndeshjeve kryesore në sportet vendore, në sportet e palestrave. Tani një realizim aty nga Ramadani. Një gol shumë i rëndësishëm për Rahovecin në këtë moment të vështirë që po e kalon skuadra e vreshtarëve, pasi që në disavantazh numerik pas largimit me 2 minuta të Gjukës, edhe më herët kishin një lojtar më pak. E shfrytëzon këtë mundësi ekipi i Kastriotit me këtë gol të realizuar nga Jeton Bislimi. Vetëm një gol përpara është skuadra e Rahovecit dhe tani e barazon rezultatin Yasin. Goli dytë personal i Yasin prej se hyri në lojë, bëri shumë për skuadrën e tij, duke u liruar në krahun e djathtë dhe duke zgjuajtur sakt me të majtën e tij shumë të fortë. Barazohet gjithçka në Ferizaj. 13-13 të ndjekim deri në fund këtë aksion. Da Silva është fauluar, ende përpara qëndron skuadra e Rahovecit. Gjuka i kthyer në lojë, po ashtu dhe Da Silva e Ramadani që kombinojnë. Tani Da Silva, braziliani, ka dhënë këtë top në krah. Kjo mundësi dhe goli i 14 për ekipin e Rahovecit që mban firmën e Mali Luzhës. Një pasim i sakt në krah, më pas depërtimi dhe finalizimi perfekt nga Luzha. Texeira, Albin,
Topi sërish për Tekseiran. Tani kjo mundësi dhe jeton bislimi. Realizon pivoti Ferizajas. Goli dytë personal dhe goli dytë radhazi për bislimin. Më pak se 3 minuta deri në fund të pjesës së parë. Do të ketë fitues në kohën e rregullt të shohim apo do të ketë vazhdime. Asnjë barazim nuk e ka skuadra e Kastriotit gjatë këtij edicioni, derisa Roveci ka vetëm një barazim përkundër 3 humbjeve. Palejushme dhe tani qëndron përpara ende skuadra e Rovecit. Të shohim këtë mundësi Mushkolaj dhe kjo pritje fantastike nga portieri, ende qëndron përpara skuadra e Rovecit. Ta ndjekim këtë aksion. Me fat skuadra e Rovecit që e ka sërish topin, por të pafat me atë pritje jashtëzakonisht të bukur të portierit Shebi. Mushkolaj. Koditja nga distanca e kjo ishte një perlë në vete. Nga një pozicion shumë i vështirë realizoi Mushkolaj. Tani Tekseira me të majtën, por pritja nga Luzha, një mundësi për Rovecin që të realizoi në fund të pjesës së parë. Të shohim këtë mundësi, është një ndërhyrje palejushme e Tekseiras. Sekundat po ecin, do të ketë kohë për një aksion të Rovecit, të shohim nëse do ta shfrytëzojnë për të krijuar një avantazh prej 2 golash. Handbollistët mysafir, topi është për Muçollin, tani për Egzon Gjukën. Mushkolaj. Sërish topi për të, një kombinim dhe Muçolli. Ka realizuar Muçolli, por ishte një ndërhyrje palejushme në sulm dhe nuk është numëruar ai gol. Një epërsim minimale në fund të pjesës së parë për skuadrën e Rovecit. 15-14 kundër Kastriotit, por gjithçka e barabartë sa i përket nivelit të dy ekipeve të kësaj loje dhe do të vendosin nuancat se kush do të kaloj në finalen e madhe. Do të jemi bashkë sërish me pjesën e dytë të kësaj super gjysmë finaleje që po zhvillohet në Ferizaj.
Campionato diretto di Figli. Abbiamo sentito la settimana giusta per una consigliere fino a dopo la fine dell'inizio della partita campionato sottile del suono. Quindi l'Inghilterra, prima Kenya non si può minuta. Allora la partita. Jemi në transmetim të drejt për drejt të gjysmë finales dytë për ditën e sotme në konkurencën e meshkujve në Final Fourin e Kupës e Kosovës në handball që po zhvillohet në Ferizaj në palestrën e stërmbushur sot në Bill Clintonin e Ferizaj që kanë ardhur tifozët nga gjithandej Kosovës për ta ndjekur këtë super duel që po e shohim edhe ne në transmetim të drejt për drejt në televizionin publik të Kosovës mes Kastriotit dhe Rahovecit. Rahoveci është duke u thesur në pjesën e parë me rezultatin 15-14 dhe në pjesën e dytë do ta nisë me topin e parë skuadra mysafire derisa vendasit do të tentojnë me çdo kush që ta gëzojnë tifozërinë e zjarrt ferizajase dhe të jenë në finale për të tentuar mbrojtjen e trofeut dhe fitimin e tretë radhazit trofeut të Kupës Kosovës, një ndeshje shumë e fortë sot në Ferizaj, një atmosferë fantastike mbi 3000 shikues në gjysmë finalen e Kupës së Kosovës. Pjesa e parë me avantazhin e skuadrës vëreshtarve. Të shohim si do të jetë në pjesën e dytë.
Po shohim këtë tifozëri të zjarrt, po I shohim ushtrit Ferizajas, të cilët e dëshirojnë patjetër edhe një vit trofeun ton, po ashtu dhe kolegun ton Memi Shabanin që ka ardhur për ta ndjekur këtë super duel bashkë me familjarët e tij. Pra një gjë e bukur që po ndodh sonte në Ferizaj, kjo palestër e stërmbushur me tifoz nga të gjitha moshat, prej fëmijëve deri tek të moshuarit afër handballistëve Ferizajas. Po ashtu edhe mjaft dashamir të këtij sporti dhe të skuadrës Rahovecit që kanë ardhur nga qyteti I Breshtave, nga qyteti I Vranës për ta ndjekur ekipin e tyre që I ka bërë krenar vitet e fundit me fitimin e 2 titujve të kampionit të Kosovës në handball. Pra Rahoveci ka arritur që të fitoj 2 herë titullin radhazi në handball, derisa kupën nuk e ka fituar asnjëherë dhe dëshiron patjetër që të jetë edhe fitues I kupës. Sa I përket historikut të handballit të Kosovës, Besa është skuadra më trofeshme me 19 tituj, derisa Kastrioti I ka 5 tituj të kampionit, derisa 8 herë ka fituar kupën skuadra Ferizajase, 2 herat e fundit në 2024-ën dhe në 2025-ën. Për herë të parë Kastrioti kishte fituar kupën në vitin 1992. Nis pjesa e dytë e këtij super dueli, me topin e parë luajnë mysafirët. Musholli Gjuka, I cili pati detyrë mjaft të vështirë gjatë sezonit që ta udhëzonte ekipin edhe si lojtar në fushë edhe si trajner, por tani e bën vetëm në fushë. Një mundësi kundër sulmi dhe realizimi nga Albana Aziri. Për mrekulli e kanë përfunduar këtë aksion shumë shpejt lojtarët e Kastriotit. Porta e boshatisur. Dhe vjen barazimi shumë shpejt në minutën e parë të pjesës së dytë. Tani Gjuka. Edhe më tutje e mban topin mundoset, pasoj aty te pivoti Ramadani. Luzha, Musholli, tani kjo goditje nga Arbios Mushkolaj, e ka një të majtë të fort, tani mundësia për Kastrioti. Kundër sulmi perfekt I radhës për Kastriotin, Kentrit Brahimi realizoi dhe me 2 aksione e rikthejnë entuziazmin dhe avantazhin lojtarët e Kastriotit. Të knasur me pjesën e parë lojtarët e Rahovecit, por nuk duhet të jenë të knasur me këtë fillim të pjesës së dytë. Nuk e ka nisur në mënyrën më të mirë të mundshme. 2 kundër goditje të menjë hershme I morën dhe nuk është I lumtur me këtë gjë as Leonard Culej. Vjen Mushkolaj me këtë gol. Barazim e rezultatit 16-16, tani një mundësi tjetër dhe një nivel I lartë teknik nga Kentrit Brahimi, goli 2 radhazi për Brahimin, goli 2 në total për të, ka nisur perfekt pjesën e dytë, nuk filtroi top deri tek Ramadani. Tani Gjuka. Pjesë e sukseseve të mëdha të Besës së Pejës e Gzon Gjuka, pjesë e sukseseve të mëdha të Rahovecit. Dëshiron se ta ketë edhe kupën me Rahovecin. Megjithatë
Ka përball një super skuadër të Kastriotit që po shkëlqen në këto momente. Tani Albin lirohet por një gabim në hapa nga Albin. Tani Gjuka ka pasuar te Muçolli. Shpejt shkon ky aksioni ekipit të Rahovesit, ndalet për një moment Gjuka. Mushkolaj tani kjo mundësi dhe një pritje tjetër fantastike nga portieri Wadi Shebi, i cili është i zjarrt dhe i shpreh emocionat edhe me tifozët afër. Janë duke bërë një luftë edhe në kampionat, po e bëjnë edhe sonte në kup këto dy super skuadra. Një ndërhyrje nga Da Silva. Ndërhyrje e paliushme në pivotin Bislimi. Dy gole ka realizuar në pjesën e parë tani Mustafa, i jashtëzakonshëm, shkëputja, gjuajtja, saktësia dhe vjen kjo e përsi e Kastriotit prej 2 golash. Hera e dytë në këtë lojë që ka avantazh prej 2 golash Kastrioti. Në mënyrën më të mirë të mundshme e kanë nisur pjesën e dytë dhe në kohën prej vetëm 5 minutash kanë barazuar rezultatet. Tani kanë avantazh prej 2 golash. Tani kjo mundësi e 100% por i jashtëzakonshëm Shebi, Wadi Shebi. Çfarë performance po jep sonte. Hera e tretë apo e katërt që i vetëm po i mohon golat kundërshtarëve. Tani Muçolli, një ndërhyrje paliushme në të. Një ndër lojtarët kryesor padyshim në këtë ndeshje te Kastrioti është portieri nga Tunizia, Wadi Shebi. Muçolli dhe çfarë pritje nga Wadi Shebi. Një pritje instiktive me këmbë nga Shebi që do ta shohim edhe një herë çfarë reflekse ka ky portier. Njeriu i momentit te Kastrioti është Wadi Shebi, të cilit po ja therasin emrin tifozët vendas. Nisje e pjesës së dytë nga skuadra e Kastriotit. Tani ka mundësinë që ta krijoj avantazhin më të lartë deri më tani në këtë ndeshje. Haziri, një lojtar me përvojë, pashtu edhe Mustafa. Tani kombinimi mes Hazirit dhe Mustafës, një gabim në pasim, mundësi kundërsulmi për skuadrën e Rahovesit. Ta ndjekim këtë aksion dhe vjen ky realizim nga lojtari me numrin 3, Granit Kadiri, goli i tij i parë.
këmbë trajneri I Rahovecit Leonard Culja, ai I cili I kishte arritur suksesin më të madh me skuadrën e Rahovecit, duke dalë kampione. Këtu Albin, një zgjuetje dinake e sakt për toke dhe vije realizimi në anën tjetër një ndërhyrje. Mundësi nga 7 metrësh për Gjukën, goditja dhe kësaj radhe nuk ka bën Gjuka. Vetëm një gol përpara Kastrioti. Hazire, Mustafa. Sërish Hazire, Bislimi, Albin. Tentoj, por është fauluar më herët Alban Hazire. Tani kjo goditja Azirit, por pritja e Arti Luzhës. Edhe Arti Luzha një portier perspektiv, një portier që mbronte pasuesja e Kosovës. Një goditje shumë e fortë, por nuk ka gol për Rahovecin. I jashtëzakonshëm në portën e vendasve Shebi. Një ndër lojtarët më të mirë të Rahovecit pa dyshim dhe portieri Arti Luzha që po bën pritje të shkëlqyeshme në këtë ndeshje, por nuk arriti Rahoveci që në pjesën e dytë ta ngriste avantazhin. Ishte skuadra e Kastriotit që pati një performancë shumë të mirë në këto 10 minutat e parë të pjesës së dytë dhe po vazhdon Kastrioti që të bëjë një paraqitje të jashtëzakonshme dhe ky gol I Albin Allin. Në anën tjetër Shebi u thot jo edhe një herë kundërshtarëve. Wadi Shebi po I dëgjojmë Ferizajasit duke brohoritur emrin e Shebit. Lojtari kryesor I Kastriotit për momentin. Një goditje nga Albin dhe vije goli tjetër për ekipin e Kastriotit. 21-18 e përsia më lartë në këtë ndeshje për Kastriotin e arritur tani. Dhe duhet të jenë mëse të kënaqur tifozët vendas, edhe pse tani një rast mjaft I mirë për Rahovecin që të realizoj ka 7 metrësh ku shkon në Gjuka dhe do të jetë një zëvendësim taktik për ekipin e Kastriotit. Në port është portieri Besiraj. Të shohim Gjuka apo Besiraj, njëri apo tjetri Gjuka. Me përvojën e tij, me gjaktësinë, tregon që është një lojtar I kalibrit të lartë. E gëzon Gjuka goli I dytë radhazi dhe e mban në lojë ekipin e Rahovecit në këtë super duel, super spektakël, të cilin po shohim drejt për drejt në televizionin publik të Kosovës nga Pallati Bill Clinton në Ferizaj. Tekseira,
Një pasim anash, goditja nga Yasin. Realizon lojtari nga Tunizia i jashtëzakonshëm, goli tret në tentimin e tretë për të. E pam dhe asistimin që i bëri Teixeira. Eri kthen avantazhin prej 3 golash Kastrioti. Në mundësi kundër sulmi, Musholli, mjaft mirë, pasimi në diagonale, goditja dhe realizimi nga Mali Luzha. Një lojtar që realizoi me elegancë, hera e dytë që shënon nga pozicioni i tij që është Aljo. Goditja e sakt, po ashtu u lirua bukur dhe ende në lojë Rahoveci. Vetëm 2 gola përpara Kastrioti, por duke pas parasysh që ishte në disavantazh në fund të pjesës së parë. Kastrioti është ekip më i mirë në pjesën e dytë se Rahoveci, kështu mund të konsiderojmë lehtësisht një tjetër gol nga Ferizajasit. Shënon Mustafa. Tani Luzha në zonë, goditja. Goli 2 radhazi për Mali Luzhën. Elastik, i lehtë, elegant dhe efikas. Luzha. Është duke diktuar tempin e lojës skuadra e Kastriotit, tani me kundërsulme, po rrezikon Rahoveci. Po kjo që po bën është e tëra. Teixeira, një pritje mjaft e mirë nga Luzha. Tani një mundësi për Rahovecin, të shohim. Shkon përpara Musholli, jep topin për Gjukën, goditja nga Gjuka. Mbi port, momentin që pati Gjuka të shënonte nuk e shfrytëzoi, ka mbetur edhe i lënduar paksa nga dueli. Timeout. Koha për instruksione për lojtarët në parket. Një super ndeshje, po shohim këtu një gabim nga Luzha, e pati topin në duar, nuk arriti që ta priste atë top dhe 24-21. E kërkon një timeout Leonard Cula. Nuk janë të kënaqur në bankën e Rahovecit me atë se çfarë është duke ndodhur. Por Kastrioti në pjesën e dytë ishte i jashtëzakonshëm deri më tani. Dhe është skuadra favorite për të fituar deri në fund, padyshim. Dhe ta mposhtë kampionin aktual të Kosovës. Mos ta lejoj që ta fitoj as këtë edicion kupën që aq shumë e dëshiron skuadra e Rahovecit, derisa Kastrioti e ka synimin e qartë mos ta lë kupën të dal nga Ferizaj edhe në këtë vetë, pasi që 2 vitet e fundit e ka fituar, duke ndalur dominimin e Besa Famgasit, që viteve të fundit vërtet ishte skuadër që hasin në rezistencë të Rahovecit dhe Kastriotit, si në kampionat ashtu dhe në kupë.
Të shohim tani këtë mundësi. Çfarë është duke bërë ky njeri? Çfarë është duke bërë sonte? Është e pabesueshme me të vërtet. Wadi Shebi. Një pritje, tani të shohim penaltin përballë ka Muçolli. Mbi port Muçolli, pressionin atë në pjesën e parë ishte i jashtëzakonshëm, në pjesën e dytë i markuar dhe të vështirë po e ka që ta çliroj veten e të shënoj 6 gola në pjesën e parë, i shënoi Muçolli, por janë në pjesën e dytë e lëshoi këtë rast të 100% dhe tani mundësia për Kastriotin që të realizoj sërish e ta arrije përsin më të lartë në pjesën e dytë, por edhe në përgjithësi në këtë ndeshje. Përkraja e madhe për lojtarët Ferizajas, mundësia tani, Haziri e kërkon depërtimin, por është neutralizuar për momentin nga mbrojtja e mysafirëve, një 9 metrësh, tani sërish topi për Hazirin, ka pasuar te Mustafa, ka goditjet fort Mustafa, por pritja nga Luzha. Një aksion i cili ndalet, rëmbe topi nga Haziri, jashtëzakonshëm. I jashtëzakonshëm është Alban Haziri me këtë realizim, goli i 4 i tij. E rëmbena top në mesfush, farë ndërprerja aksionit dhe vete finalizoj 25-21. E përsia më lartë e Kastriotit në këtë ndeshje. Ka dhe shumë lojë këtu. Edhe 14 minuta, por çfarë është duke bërë Shebi sot? Do ta shohim edhe në ëndër lojtarët e Raovesit, portierin e Kastriotit sonte. Me të vërtet i jashtëzakonshëm që ka në ditën e tij, siç thuhet në zhargonin sportiv. Edhe pse ende ka lojë këtu, ende shumë lojë ka. Mushkolaj, goditja e sakt 22-25. Po qalon Mushkolaj, por i sakt në goditjen me të majtën, e ka të majtën shumë fuqishme Arvion Mushkolaj. Ndërkohë në sulm Kastrioti, tani Teksera e gjen hapësirën tepërton, pritja nga Luzha, mjaft e mirë, e rëndësishme tani ka gabuar në pasim sërish Luzha. Mustafa, mundësia nuk shfrytëzohet nga lojtarët e Kastriotit, sërish shpresë për Raovecin, nëse shënon këtu, atëherë gjithçka hapet, Gjuka në lojë. Rikthehet pas atij lëndimit të lehtë tek Zon Gjuka edhe një herë. Mundësia për Muçollin, por jo, e pabesueshme është kjo, edhe një rast të 100%. Wadi Shebi, hera e tretë që i pro rasin vetëm në pjesën e dytë, tifozët vendas Wadi Shebit. Dalje aksionit nga lojtarët e Kastriotit, i jashtëzakonshëm ishte Kentrit Brahimi. E tani koha për një time out të thirrur nga Vladimir Gligorov, trajneri i Kastriotit. 25-22 po hym në një fazë të rëndësishme të këtij ballafaqimi. Kastrioti e ka shkrirë disavantazhin e pjesës së parë dhe po e mban kundërshtarin në presion, po e mban duke ndjekur rezultatin me këtë përsi që ka krijuar 25-22 për momentin. Vazhdimisht shkon 3 apo 4 gola përpara Kastrioti. I duhet
skuadrës Ferizaja si që ta mbaj këtë avantazh të krijuar me shumë mund dhe me një lojë perfekte edhe të portierit të vet Shabi. Një atmosferë fantastike sot në Ferizaj, skuadra Kastriotit duke u dhesur. I duhet pa tjetër Raovesit që të bëjë çmos që ta barazoj rezultatin, por shumë të vështirë po e ka sonte përballë kësaj super skuadreje dhe kësaj super tifozërie në Ferizaj, ku Kastrioti po dhes ndaj kampionit aktual Raovesit dhe po e kërkon finalen e nesërme. Një goditje që përfundon jashtë. Sulmë skuadra e Raovesit, depërtimi nga Da Silva, edhe një mundësi tjetër e shfrytëzon këtë Da Silva, edhe pse fillimisht ishte ajo pritje. Ishte një prekje e vijës dhe nuk u numëruaj goli realizuar nga Da Silva sërish në sulmësh të skuadra e Raovesit. Të shohim këtë mundësi, por e lëshon këtë rast Luzha ndër rastet e rralla që i ka lëshuar sonte ky lojtar. Edhe 10 minuta loj deri në fund të këtij takimi. 25 Kastrioti, 22 Raovesi. Goditja nga Festim Mustafa, edhe një goditje tjetër nga distanca, edhe një realizim nga Festim Mustafa, në anën tjetër kundër përzizit Gjuka, por sërish është në sulm Kastrioti dhe do të ketë mundësi që ta rikthej avantazhin sërish. I ka dëmtuar shumë edhe në aspektin e mentalitetit lojtarët kundërshtar portieri i vendasve. Wadi Shebi duke bërë një mori pritjesh dhe duke si ndër aktorët kryesor të kësaj drame që po ndodh në Ferizaj. Gol tjetër nga Bislimi, i jashtëzakonshëm, edhe ky kur po e ka rastin, po shfrytëzon në maksimum. 27-23. Është lënduar dhe Arbios Mushkolaj, po ashtu performanca jo e mirë e Mushkollit në pjesën e dytë ndikoi te loja e Raovesit. Nisma jo e mirë, gjithë faktor që ndikojnë, edhe pse tani po realizon, po ka konsistencë në efikasitet ekipi Raovesit. Ende gjithçka e hapur në këtë super duel që po e ndjekim.
Tani një mundësi, por i pafatisht e këtu Brahimi, tani ingu të skuadrës së Raovesit, Da Silva goditja. Kishte një ndërhyrje. Pritet të inkuadrohet në lojë Arbios Mushkolaj. Ashtu është, do ta marrë përgjegjësinë për ekzekutimin e këtij 7 metrëshi. Përballë Wadi Shebit, Mushkolaj goditja. Nuk është reale kjo gjë që po ndodh të dashur shikues. Edhe një penalti e pritur nga Shebi. Lojtari i ndeshjes si duket do të jetë tek Kastrioti, nëse fiton Kastrioti, ashtu mund të jetë me këtë rrjedh të lojës, pasi që nuk po e lejon Raovesin që të afrohet fare. Wadi Shebi. Goditja nga Festim Mustafa, edhe një super gjuajtje nga Festim Mustafa, edhe një super gol nga ky lojtar. Njëzdetet, 24. Gjuka. Gjuajtja nga Gjuka. Perfekt. Ka dalur Wadi Shebi duke përkrahur aksionin sulmues të skuadrës së tij. Ndërsa lojtarët e Kastriotit po e qarkullojnë topin tani Tekseira. Mustafa ndër lojtarët kryesor të Kastriotit në pjesën e dytë. Tekseira. Në ndërhyrje në Tekseirën. Lojtari pa përshtatshëm, lëviz shumë në krah. Lojtar që ik në hapësira të ngushta dhe që është i rëndësishëm për Kastriotin në këtë moment të lojës. Për 3 gola është përpara skuadra e Kastriotit. 28-25. Një super atmosferë në Ferizaj. Tani një mundësi për ekipin e Raovesit dhe vjen ky realizim. Shënoi Lulzim Shabani. Vetëm 2 gola përpara është Kastrioti, nga dalë dhe është afruar skuadra e Raovesit. Nuk po dorëzohet ekipi Leonard Culës. Do të jetë një dramë në fund nëse në këtë aksion nuk do të shënoj ekipi Kastriotit. Pasi që do të tentoj me çdo kusht të realizojë në anën tjetër Raovesi. Goditja, mjaft pritje mirë nga Luzha. Tani të shohim këtë aksion. Lulzim Shabani, mundësia Shabani dhe ka realizuar vetëm një pikë përpara Kastrioti. Çfarë rikthimi në lojë nga Raovesi, çfarë qetësie të kjo skuadër, si në hi është kthyer në lojë. 4 gola i kishte përpara Kastrioti. Nuk i ka tani, vetëm një e ka. Paramendojni nëse nuk do të realizoj në këtë aksion. Mustafa, Albin, një mundësi për Mustafa dhe një gol shumë të rëndësishëm e ka shënuar Festim Mustafa. Ndalë aty
mbrojtja vendase Gjukën. Ka ende loj këtu, ka ende shumë loj. Tani kjo mundësi dhe realizon Gjuka. Por nuk ka ende mundësi Kastrioti që të shkëputet në rezultat. Ka realizuar Gjuka dhe me një lojtar më pak janë lojtarët e Rahovecit tani. Porta është e Kastriotit, pardon. Porta është e boshatisur, nuk kanë portier fare lojtarët vendas. Mustafa e dëshirojnë golin pa tjetër lojtarët e Kastriotit. Bislimi, Mustafa dhe Haziri. Dhe i stopin tani një gabim aty dhe të shojmë këtë mundësi për Shabanin. Shabani! Barazohet rezultati. Çfarë po ndodh këtu? E pabesueshme, por e vërtet. Wow, çfarë ndeshje, çfarë rikthime. Vetëm sportistët kulminant nuk dorëzon dhe dhurojnë sonet të zjarta e të paharrueshme. Albin, një mundësi për ekipin e Kastriotit. Si duket i kapi vetë kënaqësia lojtarët vendas dhe e menduan fitoren ende pa arritur. Bislimi! Një gol i rëndësishëm i Bislimit në këtë moment. Goli i tij i 5 në këtë ndeshje. Në anën tjetër, ky sulm dhe të shohim se çfarë është duke ndodhur këtu. Ishte një time-out i thirrur dhe do të ketë time-out. Momentet vendimtare të këtij dueli do të kenë rol kryesor tani dhe trajnerët, se si do të dinë të motivojnë lojtarët e tyre në këtë super sfidë që po shohim. Atmosferë fantastike në Ferizaj, vetëm një gol për para skuadra Kastriotit në sulm është Rahoveci. Kjo goditje nga Ramadani, barazohet gjithçka, vetëm edhe një minutë. Kush do ta shënoj golin e përgjithshëm që mund të jetë goli fitores, apo do të kemi vazhdime në këtë gjysmë finale. 30-30, barazohet gjithçka. Shumë kush e mendoi Kastriotin si ekip që do ta fitonte lojën, por është kthyer në lojë Rahoveci. Një time-out i thirrur nga Cula, i rikthyer te Rahoveci para 2 javësh, vetëm që të triumfoj në këtë edicion me skuadrën e Rahovecit, që ta ndihmoj këtë skuadër që ta fitoj kupën, po ashtu pretendon që të ketë sukses edhe në kampionat sërish me Rahovecin Leonard Cula. 30-30, më pak se 1 minutë deri në fund.
Kush do t'i bashkohet të Besës në finalin e madhe të kupës për këtë edicion. Edhe 42 sekonda deri në fund të këtij dueli. Kastrioti e ka aksionin. Të shohim nëse do të realizojnë vendasit. 8 gole ka shënuar Mustafa, është realizatori kryesori skuadrës vendase. A do ta ketë topin ai Haziri. Një mundësi për Mustafën. Është blokuar për momentin. E vazhdon aksionin Kastrioti, ka të domosdoshme që ta shojë deri në fund dhe mos t'i lejojë kundërshtarit një mundësi kundër sulmi. Topi do t'jetë padyshim për Mustafën. Festim Mustafa. Ndalet sekondat e fundit dhe do të ketë vazhdime. Vazhdime do të ketë 2 nga 5 minuta me rezultat të barabartë. Përfundon ky duel, kanë përfunduar sekondat dhe kështu do të jetë, të dashur shikues. Apo realisht do të ketë penalti direkt. Kështu njoftojnë zyrtarët e Federatës Handbollit të Kosovës. Është vendosur që mos të ketë vazhdime në këtë gjysmë finale. Çfarë drame, 30-30. Barazimi i parë në këtë edicion për ekipin e Kastriotit. E lëshuan fitoren nga duart Ferizajasit. Edhe disa prej lojtarëve nuk po e dinë që ka direkt penalti, por kjo është një vendim i Federatës Handbollit të Kosovës për duelet gjysmë finale dhe do të jetë një dramë që do të vazhdoj në këtë mbrëmje magjike të handbollit në palestrën Bill Clinton në Ferizaj. A do të jetë tani protagonist Uadi Shebi, portieri i Kastriotit, që ka shkëlqyer në këtë ndeshje, apo do të jenë lojtarët e Rahovecit që nuk u dorëzuan dhe u treguan të jashtëzakonshëm duke barazuar rezultatin dhe duke na shfaqur një befasi. Shpresa e tifozërisë vendase është tek Shebi, tek portieri që ishte i jashtëzakonshëm gjatë këtij dueli, por edhe në anën tjetër Luzha u tregua një lojtar vërtet fantastik, një portier vigjilent që e mbajti në lojë skuadrën e Rahovecit. Një gjysmë finale, një spektakël që përfundon me ekzekutim të penaltive. Vërtet një ndeshje për mbamendje është kjo. Të shohim se kënd do ta nxjerrin fitues. Penaltit. 2 kapitenët e skuadrave. Të shohim se kush do të jetë i pari në gjuajtjen e penaltive. Nga 5 penalti do të jenë për të dyja taborët. Kush do të jetë më i suksesshëm? Këtu nisin emocionet. Këtu do të fitoj ai që është më gjak ftohtë. I pari Festim Mustafa, lojtari kryesor i ekipit të Kastriotit, sa i përket repartit ofanziv me 8 gola të shënuara sonte. Do të vazhdoj me
realizimin e golave edhe me këto penalti që nisin tani nga 5 penalti do të jenë për të dy ekipet. Unis Mustafa, por do të jetë suedezi i Ferizajt. Albin apo Luzha goditja dhe 1-0 për ekipin e Kastriotit. Albin Allin realizoi. Musolli përballë portierit Shebi. Musolli apo Shebi, Musolli realizon 1-1. Barazohet gjithçka. Kush do të jetë më gjakftot, apo cili portier do të ketë më shumë fat, cili më i përgatitur, do të shohim në vazhdim. Mustafa apo Luzha, Mustafa goditja. Isak Mustafa i qet akull me lehtësi realizon goli dytë nga 2 tentime për ekipin e Kastriotit. Tani Gjuka, edhe ky një lojtar me shumë përvojë. Një lojtar që ka shënuar sonte gola, por ka ditur edhe të dështoj nga 7 metra. Egzon Gjuka apo Shebi, Gjuka barazohet rezultati. E mban ekipin në loj Egzon Gjuka, i jep këshillat e tij prej kapiteni portierit Arti Luzha. Tani Yasin Henahen, Yasin 3-2 realizon Kastrioti. 800% nga penaltit, efikasitet nga të dyja palët. Tani Da Silva, të shohim goditja. 3-3 barazohet gjithçka. E këtu Luzha ishte i jashtëzakonshëm, i priti Isufit goditjen, ka dështuar Isufi. Paramendojeni se çfarë do të thotë kjo për Kastriotin, për skuadrën që pati avantazh edhe prej 4 golash në këtë ndeshje. Tani Luzha përballë Shepit dhe tjetër dështim. Nuk arriti fare Luzha që të gjuante në port me fat tani. Me fat ishte ky njeri që bëri shumë, por këtu edhe fat ishte me të, i ndihmoi Perëndia Shebit. Dhe një tjetër dështim nga lojtari me shumë përvojë, nga Alban Aziri. Gjithçka do të vendoset tani nëse do të shënoj Shabani. Lulzim Shabani nuk ka shënuar. Po çfarë është duke ndodhur këtu? Po çfarë është kjo? Wow! Wow! 4 penalti që përfundojnë pa topin në rjet. Ndeshje për dikën që ka zemrën e fortë. E kush e ka zemrën më të fortë tani? Nga 3 penalti kanë realizuar të dyja skuadrat. Në goditjet tjera dështuan. 4 penalla radhazi që nuk u realizuan. Njëra ndër ndeshjet më epike që ka mundur të ndodhë viteve të fundit në handballin tonë.
një spektakël, një gjë që i shkon kësaj atmosfere në Ferizaj sonte. Cikli parë me nga 5 penalti nuk nxorri fitues. Do të jetë edhe një cikël prej 5 penaltive për të dyja taborët. Nëse edhe atëherë nuk do të kemi fitues, do të jenë edhe 5 tjera, pra diçka e jashtëzakonshme që po ndodh sonte në Ferizaj. Po e dëshirojnë finalen aq shumë si Kastrioti, ashtu edhe Rahoveci. Spektakël handbolli, emocione të papara. Tifozët të çuditur në anën tjetër. Gjithë këto gjëra që ndodhen sonte. Kush do të shënoj, atëherë, nëse nuk shënon ekipi tjetër, do të kemi fitues. E këtu Shebi! Çfarë pritje nga Wati Shebi! 2 herë ka dështuar në 3 penaltit e fundit, që i ka goditur Musholli. Tani Mustafa përballë Luzhës. A do të kemi fitues? Festim Mustafa, 8 gola i ka shënuar në ndeshjen e sotme. 1 penalti e ka realizuar. Tani fati është në dorën e tij. Mustafa! Kastrioti është në finale. Por ja se çfarë emocione sjell ky gol i Festim Mustafës. Na dhuruan spektakël lojtarët, një përshëndetje fair play edhe trajnerëve dhe protagonisti kryesor Festim Mustafa me këtë gol i jep tifozërisë vendase një gëzim të madh sonte, por ende nuk ka përfunduar asgjë, pasi që nesër kundër Besës do t'jetë finalja. Kundër Besës që kanë mposhtur Prishtinën në gjysmëfinalen tjetër. Megjithatë, kjo finale para finales do të mbahet në mend për këtë spektakël handbolli, cilën e përjetuam të gjithë të pranishmit në palestrën e sporteve, e po ashtu edhe ju të dashur shikues përmes ekranit të televizionit publik të Kosovës. Nesër pra, në transmetim të drejtë për drejtë nga ora 8 do të jetë finalja meshkujve mes Kastriotit dhe Besës, ku Kastrioti do të tentojë që për herën e tretë radhazi ta fitoj kupën, derisa nga ora 17 do të jetë finalja në konkurrencën e vajzave, ku përvallë do të jenë Istogo dhe Samadreza. Deri atëherë, mirëmbëjtje. Allora,